Me sa duket, diskutimet u mbyllën. Zbuluan më në fund opinionistët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Tashmë janë të konfirmuar, Arber Hajdari do të vazhdoj të jetë opinionist dhe për krati do të jetë Orin e Bijaj. Ditën e sotme, produksioni ka dhënë përgjigje pyetjes se cilët do të ulet në koltukun e opinionistëve. Ju si e gjykoni këtë dyshe, lini komentin tuaj poshtë videos. Nga ana tjetër, një temë tjetër diskutimi ka qenë dhe moderimi për këtë vit. Pas zërave se Arbana Osmani nuk do të ishte më në moderim, erdhi një tjetër befasi në Wikipedia. Vjetër se Arbana Osmani do të jetë në moderim bashkë me Ledion Liçon. Me sa duket, shtëpia me famshën në Shqipëri, pa nisur akoma, ka pasur shumë surpriza. Nuk në ngele gjithë tjetër, vese ta shijoj në datën 13 janar, hapjen e madhe.